Por të ja kërkon, këtë ja tregon Vučić, se edhe dje shkoi shumë larg duke akuzuar Bashkimin Evropian se po bën lojë të dyfish me kryeministrin Kurti, kur në fakt prej kohësh lojën e dyfish sa në Moskë, sa në Bruksel po e bën vet Vučić. Vetëm ne i shohim këto zoti Arifi se duhet shkundur pak Aleksandar Vučić se këtë lojën sa me Moskën, me Pekinin, me Brukselin, po e bën qëllimisht dhe vazhdon të përfitojë edhe financiarisht. Absolut, kjo është qëllimi i Serbisë. Pikërisht që potencuti është qëllimi i Serbisë që të luajë në disa karriga. Por qëllimi jonë nuk duhet të jetë aty. Kjo është esenca. Qëllimi jonë është që ne të qëndrojmë në një, po themi në një linjë me Perëndimin. Dhe tregova në një rast kur kemi humbur. Pra kjo është esenca. Kur Kosova ka humbur, kur e ka ndëgjuar Perëndimin. Në asnjë rast. Mos harrojmë, politikat populiste mund të jenë të mira për momentin, të duket një patriotizëm i madh, por ato nuk e zgjidhin problemin. Prandaj mendoj që Kosova si shtet ka përgjegjësi për pakicat të cilat gjenden në Kosovë. Normalisht, Serbia po e turbullon ujin me qëllim që të dukemi ne kinse po i cenojmë ato të drejta, gjë që nuk është e vërtet, por kjo është aspektin teorik. Në praktik ka probleme, sepse edhe ne duhet që të lëvizim nga kjo via nga pika A në pikën B e mbtutje. Lëvizja është që shikoni, zoti Kurti para disa dite e mori një vendim shumë të vështirë, por të duhur pra çështjen e tokave të manastirit të Deçanit. Dhe gjithë dimë çka ka thënë, por nuk është esenca aty. Mendoj vendimi ka qenë ndoshta jemi edhe shumë vonë, pra ne nuk mund të sillemi në mënyrë antikushtetuese për shkak se janë në pyetje serbët dhe të sillemi në mënyrë kushtetuese për shkak se janë pyetje shqiptarët. Një shtet ligjor, një shtet me frymë perëndimore demokratike nuk bën këso, po themi këso lojrash. Prandaj po them që çdo gjë që respektojmë, që ka të bëjë me kushtetutën e Kosovës, asnjëherë nuk besoj që dalim humbës. Vučići është person i humbur, ai çdo betejë ka humbur dhe çdo betejë do ta humb, sepse Vučići nuk ka potencë as ushtarake, as ekonomike për ta mundur Kosovën, kuptimin për shkak sepse ai ballafaqohet realisht me Perëndimin për Kosovën dhe me Kosovën. E kuptoj.